Mirë, mirë, vazhdo. Se janë shumë thella gjonat, o zemra jeme. E kisha të përdi, o di o përgjigje. O vllai çiti për i krevate, për i gocë, tash i tim trego mu, karakterin aty lloj njeriu. Ai ka shit veten e vet të mërë, ka shit shpirtin. Ja tjera muhabete po them, e ruan tjera muhabete. Po, A je ti, a je ti, a je ti. Ai për vete, nëse i ke tjera muhabete dhe ai thotë që janë tjera muhabete. A je ti. Po pikërisht për të për të që të manë. Na tregojnë gjithë jashtë, jashtë, jashtë. Përziejmë me gjërat këtu brenda. Po flas për Kejsin. Po pra, dhe Kejsi është brenda. Erik, a mund ta bëj pyetje? Ça do të thotë fjala ti je femër nuk mund të futesh në muhabet burrav? Ça do të thotë kjo fjalë? Ti je femër s'mush mu fut muhabet burra. Ruju se ka femra që janë burrnesha që ta ftofin edhe jo që futën, po futën edhe keq, a kupton? Kështu që kujdes ça flet. Pse u përballe vlla, ç'tu deshe vlla? Ore, për ishe duhesh të përballe fundi me. Po ç'tu deshe vlla, pse deshe me me u grit me zor vlla? Kaq vlla. Lam tjetër gjë s'ke për të marrë më me atë mund, vazhdo me doli, më doli edhe një herë në shtet, aty ku do të dali ai, jo aty ku do të dali. O vlla, e, e lam që s'ke për të po ngritur. Po përdor edhe një herë, do t'i përdor dhe unë. O Rek, a je anku për çfarë? Po tjetër që po. Okej, u kryu muhabeti, çfarë do? Po plak, i dal borxhit të tjerë.